Omer Kaleshi është piktor sa shqiptar, aq turk, aq francez. U e rëndësishme është që është artist, është piktor. Ka pikturuar dhe ekspozuar në galerit më të rëndësishme të botës, por tani, në këtë moment e ti, është duke menduar t'i dhuroj pikturat e ti, t'ja kthej shqiptarve në Shqipëri, në Tiranë, në Shkup, në Prishtinë, në Bursa, ku ka shumë shqiptar gjithashtu. Do jo kthej shqiptarve sepse ka marrë prej tyre artin, ka marrë prej tyre pikturën, ka marrë prej tyre mirënjohjen, ka marrë prej tyre duart trokitjet. Dhe tani do t'i ekspozoj me dy kushte, jo në burg, do me thënë jo në depo galerish, edhe jo pa kornizë. Do t'jetë në shtator në një ekspozit të Bektashin në Tiranë dhe më pas të Piramida, do t'jetë për gjithë një. Dhe do t'jetë gjithashtu në Prishtinë, dhe do t'jetë gjithashtu në Shkup, dhe do t'jetë gjithashtu në Bursa, dhe do t'jetë gjithashtu gjithmonë i ekspozuar për shqiptarët. Ajo është ajo gjithçka. Ajo është çfarë ai do të lëri pas. Sepse nuk do të lëri pas fëmijë, do të lëri pas piktura, piktura për shqiptarët. Jetë larg vendit ku lindët në Maqedoni. Keni jeni jashtë ju, sa kohë, sa vite? Vale, sa vite ka, mund të ketë, unë të shi, unë një milion 1932, mund të ketë 60 vjetë. 60 vjetë, po ju flisni një Shqipe të shkëllqyër, si ka mundësi që e ruajtë të Shqipen ju? Në Ankara, e Shqipen, po. Ta se unë e folë Shqipën, e më nuk e folë më era. E folë shumë mirë. Mirë, ma. Edhe Shqipën e literare nuk e dhije në shumë. Jo, ju e flisin Shqipën si muzikë. E nëse unë nuk e këmë përdurë shumë Shqipën, si ka 60 vjetë nuk këmë qënë. Ama Shqipën e në Macedonishtë në ashtu, që i këmë folë dy gjurët. Edhe Shqipë edhe Macedonishtë këni e në unë Kur kemi qënë në kartun, baba im ka qënë huëq në kartun, e në atë kartun, aj kartun ishte gjithë shqiptarë. E në ne fëmijët, kur dilnjim në kartun, me fëmijët të brjellim, të luëm, të gjithëshim, e ne gjithë të folnim Shqipë. Aty e këmë shohë, kur e i vuë, gëllim sënë Shqipën, e nuk maruat, nuk haruat kolaj. Edhe një gjë që më bëm përshtypje tek ju është që edhe fëmiria juaj është e gjitha në pikturat tuaja. Ju e keni marrë me vete fëmirin, e keni çuar në Paris, e mani aty. Baba im ishte huaç, ama kishte një mik shumë të mirë, ishte dervish. E në aj, në eshim shumë fëmi, kur vinte këne, vinte në darkë, do flije, se vinte pësheri, vinte në katon. E në e fëmi të gëzohë shumë, a do vinte dervish Alimi, e në aj në bindë dhe kishte një të zi, kështë, e në muala, Ama e kishte shumë mështirë, që në mjekër të madhe këso. E ne nuk e shifnjim gojnë, nuk e shifnjim, e ne thoshim të shqitë dhe se shofim, si do hajë, si do të vej lugën, ku do të vej. Në jasë të pëmija, ama shumë gëzoa shumë kur vinë taj. E në ashtu më kamet në një kujtime të më dhuajnë atë më atë kur dhvishë e dërbishë, kur vinë të edhe figure ati, koke ati, portrete ati. Bëtë një pun tjetër përveç se pikturë gjithë jetën tuaj? Të shtemë kur ishë një ri para që shkojnë një Turqi, buona shkollë në Shkupë, shkollë teknike për elektrisien, për elektrikë. E në mërë të shkova në Ushtri, e në Ushtri në këmë kryu në kohën e Titus, ha, interesant kjo. E në 1952-54, këmë qënë shtarë në Kroaci. Keni bërë ju piktura për Ushtrin tuaj? Dheri më atere, njerë ku ishë në Ushtri nuk e di një pikturën. As pikturën nuk e di një, e në literaturë s'kishë një asë punë për literaturë, nuk shenë lëzu libra, nuk shenë lëzu. A më kërshkova u shtarë, më bonë në një libreri, se unë ishte pak, ma kështë në shkollë pak, e në ke libreria, unë me libra u ebë një u shtarëve, e në aty, bonë në ebë në dhanë në vend të qërapëve, në dhanë në shuferit, ka u thoshën atje,
një qa plahurje kështu, e në mështilë komën, e në ashtu e veje. Këta unë nuk i përdua një për komën, po i përdua një kështu e veje një, e në, e në, sa është shumë e bardhë ishte, e në bua një me kalem, me laps, kështu portretet të Titos, të Leninit, Markova, Karl Marx, bua një, e në mështë e bua një në Dostoevski, se i kishin në romanet të që, e në herë në parë, unë ofta me literaturën, me romanet, përse më si Dostoevski, Tolstoj, e të Gogoli. Këta të tëre i lisua një që, e në i bua një në këta plahurat, i bua një portretet, bua që shumë mirën e komandantët që në kapitanët të tamë, i përqenjën, e në i bëjnjëm në për kasarnat, në për gjërat kështu. Ama nuk dinja unë asësien, nuk ishë një lidhje me artin. Masë ndëj, kur jërë dha, si ju këtheva për arti, kur shkova të punuaj në një centralë në Shkup, atoj kishë vashë një ekspozit të Henry Murit. E në prima tërë unë flasë se do buhem për këtorë. Atoj e vendosa? Atoj, bravo, atoj e vendosa, se Henry Muri e dinja vashë të skulptorë, ama ka buhe shumë gravurat e ati, në luftën e dytë botënore, si në përmet Trojat, jo në fytë populli, e në të fletë turnet, atje kanë pasë frekë prej bombardimeve, e në tamë përqynë mahu, ata figurat që ishin. E në e thashë, dhe buhem piktore, në asisen, s'munë shë me me mnale, s'munë shë me mnale kërësen. Se të thoshen jo, mos të bëj. Dhe buhem piktore, në e fillova, gjithë të shafë galerijat, freskat, këta në për kishat, që në rrëth Shkupit, manastirat, në mëslej ikonat shumë. Kja me ati të buhet, unë të buhem piktor. Shumë shumë të nali, shumë me e thot Ismail Kadareja këto për një liber për mau, shumë me e thot se në për familjet, ka pëmi që shë lije në një familje, ku e në babaji meret me muzik, e nona me fiktur, për shembol, me art. E në gjalli, jetë lije me një familje, të dy prendit i ka artist. Ka njëri që shlije me në një ven, ku artistin nuk e liruen të gjallin. Më shkoti në akademi, më bo artist. Që shë ndalin e ma, e thot ka një qeter loj fëmijish që ishë mundet me nalë kur një, në që ose e unë jem për mduket për atyune, së në nali, ajtë në që ose ka për nështë të pojtë një shka, a Ismaili Shumere ka bu, e ka shkujtë ata mu, së në kalësë i sasë, ashtu, e ne, së kishte mundësi, unë në thashë, kur të shkujmë në Turqi, se me ndoja që të shkujmë në Turqi më atyare, e ne se të këshim jetë në materi se Jugoslavi, ja? Në Jugoslavi nuk mune që të buhem pëktor, nuk me ndonje. Se në Turqi, në shkova në akademi, e na që kështë një pak probleme, se gjune në Turqi nuk e dinje. Si e duke Tirana e 19-të, si ishte, sot, të të vejtje në Tirana? Vale, sot, Tirana më ka pëlqy shumë. Kur ka qenera e parë juaja në Tiranë? Në Tiranë ka qenë shumë muatja, jo ka qenë 1989. Në 89? 89. E në materë, në unë erëta se bu një ekspozita në Ankara, e në ambasadori i Shqipërisë, që ishte në Ankara, vinte në ekspozitën, ku bu një unë në galerijat, e në më përti a ke qenë në Shqipëni, më thrashtë në këmë qirë, e në të dëthirëm, të dëvkasëm, të vishë, si miki në Shqipënis, kësa u dhe... Ishte era e pari që ju vini në kryqytetin e Shqiptarve? Në pari. Të si u duk? Pa dhe ma tërë, mërë mu duk, ama unë më bunë në Shqipëni Sadi Kaceli, se Sadi Kaceli e dini ka bu studimet në Paris, pol të frëngjisht. E ne më duke që këta nuk dini në Shqipëni nuk dini se unë folë dhe Shqipë, dhe në ajmë Sadi Kaceli, më tha, frëngjishtë, bon veni, mësje. Unë thashe, a, mirë se u gjeta,
Ma tërë morë besaj se unë folë Shqipëne, a e më ka bëshë që një, 15 ditë këmë qënë bashkë, këmë qëtit gjithë Shqipëninë, ma të herë, gjithë mama të për në shkojnëm në për galeriat, e në studiot ateljet e piktorve. Ju e dini që këtu afer galeri i Rirës ku ne jemi, është atelja e Edi Hilës, Kristian Qyramës, e diska skulptorëve, Skënder Kamberit, gjithashtu. Nuk e di një, unë të shihë, e marrë veshë më këllëzot. Kështu që jemi në një po, tokë piktorë është të afer. Po, po shumit, këto janë ka galeri më para, e në të shi prapë, po janë galeria. E në materë ku erdhe herën e parë, shkova në në akademi, e në kështë në buo, në disa diapozitive, materë ishte shumë, nuk ishte si të hej. Kështë në buo diapozitive, e në i kalëzohëm aty, e ata shumë profesora më tërë që ishin utakoha me gjithë profesorët që ishin në akademi, e në vaj kalëzova disa diapozitive. Kur ishë një studime, kur i bënje në Stambol, si e së ndit të dilë një preshtë për të qijisë. Si kishë një vlaun Hasan Kaleshi, profesori ishte ajë në Beograd, në Pështinë, ajë më dëgonte garanci, medal, një letër, ashtu që unë më nështë të dalë jashtë Turqisë. E në, ashtu si së në vitë, unë vetëm një vjetë nuk duela në Evropë, kështë nuk duela, vetëm e kemi shqetit me dy shokë të mi, e kemi shqetit gjithë Turqinë. 6 mujë, e kemi shqetit gjithë Turqinë, gjithë këta tashet që që bujën dervishën e Mevlana, Rumi. Pse ikët nga Stambolli në Paris? E në Paris, jo vetëm unë, vetëm si e cëli piktorë, e ka mendën të shkuj në Paris të shofi barem. Se Paris jo qëndër, e në Galama, për më ho është qëndër për artistat, për piktorët më te, për qëndër, gjithë një. Thonë se është në Amerikë, ose në Japoni, ose në Udiku, ama për më ho qëndër. Për artistët, është të Parizi, gjithmonë, e ne, onë kërë shkojnë si e cënë vjetë dilë një preshta, shkojnë, vinje në Paris septe, se kishte e ne, kishte disa miqë përja që të shvinje, pikatunit pikeneje, e ne për Parizim asen shkojnë në Londër, në Vienë, në Kuatje, e ne një vjetë bëlle, se unë e kishte si mjesër, e kishte një gjithë Francis Ugojen, e në deshne me shku pa tjetër në Spanjë. Në Spanjë? Të shikoj e gojen? Pa, të shikoj gojen. Se profesori jonë në tha të zilni ka një mjeshtër se të cilin e duni e në keni diska lidhje me atë. E në të studioni. Ti zgjot e gojen? Varat. Unë zgjot e gojen e në shkova, si student shkova amatere, e në punova bilin në Paris në një venë, Buona pak pikturë kështu, se kishte ati disa shqiptarë kërë e ujetuajnë në Kushkova, shqiptarë për Shqipnije. Ata më gjithë një punë atje, njif një njërë, se në ke një që lëbën të pikturë në përshpijat, në që amartë kohë atje, e në punova të një mujë, e në me ata pare shkova në Spanjë. E në pare shkova në Spanjë, kjo ishte 1963. Po në Spanjë? E patë gojen? Si, jo, pra shkova. Shkova se në Spanjë ka, a për Madridit, ka Toledo, për shembol. Muzej që është majë mërë, si Louvre, si Toledo, si Hermitage në Leningrad, më pare Leningrad që është jetë si Petersburg. Ama unë shkova se eftë të shofë gojnë më para. E në Madrid, a për Prados ka një kishë e bogëllë qëhet Saint Antonio de la Florida, e ka emnin. E në kupullën, a e ka bo goja, kur ka qënë shumë i rije, a për 20 vjetës, kur ka qënë, ka shku në Italijinë atje ka studi pak freskën, e në ka bo këtë kupullën shumë freskë aty, e në aty si muzej. Se goja më duket e dhini në jumonet, ka vdek në Fransë. Ama mas disa vitesh,
e kanë marrë, ne kanë qo, të sej u varrë aty, është varrës në këtë kishën, goja. Për akademisë dhjë një unë në Shkonje, në për Evropë, e në kishte shumë miqë, më atë koha. Miqë që shishin balë komptarë, më gjavë dhe gjatë. Unë i njëfënë në ketë bëllë Ermeni, Abbas Ermeni. Abbas Ermeni, pa. Abbas Ermeni, se kishte një, e në ajme dha shumë adresa, për shumë kishte një në BBC, në Londër. Ajme dha një adresë të shkush në BBC, e në të shkua, pa, atje kishte shumë shqiptarë, që punuën në BBC, e në më thanë, të shkua, në për, se unë shkua një në për muzeet në atër, galeri, tëtë galeri, si ju, nuk kjo që jo, e në ja këtu të hash në drejk, e në mështë shkua një, ke një mik, flinja atje. E në Itali, ashtu, në Romë, ashtu. Vedëm u thoje dhe shikoje galeri? Në galeri. Po për para si a bëje? Ha, parat. E këta më njifnin, këta më njifnin shumë, të sonë në studit më atërë, e në shkova në një, në Londër, kërë kërë mërë në Londër, unë ishte vohën, e në unë nuk e di një gjunin në anglisht, e në të tërë nuk e di jamë, nuk e di jamë, e në shkova në Londër, zirpën për trenit, e në unë ishte vohën, së shkova një ke këta të kërkuj këta njerëzit adresën, e kishë njama, e në kishte atë një kabinë telefonik, e në fëjta atëj, atë fleta pak. Fleta ma, ma së ndihë, erdhen polis të erdhen, e ne më thanë, në që së fërën të në së mërë avestë, unë ata kur më thanë, unë thë shë kështonë. British Museum, etudion, tëtë galeri. Ata u të ditë, në ata thanë, këj së mërë avestë, në lishtë ama, këta muzeet ku të shkuaj e dinë. Nitka. E ne më lanë, nuk më thonë në zoha. Këmi qenë edhe në Amerikë, në Metropolitan Museumi, më atërë, më 1980, kishte një ekspozitë retrospektive shumë të madhe të Picassos, e ne bërë, atërë, unë pashë Gernikën, gjithë Gernika, e ala ishte në Amerikë. Se Picasso e kishte thonë se njërë këtë jetë gjallë Frankoja, nuk e qënë të në atje, e ne ishte gjithë në Amerikë, e ne unë pashë një salon e shumë të mëdhej me punimet që kishte bërë Picassoja, një salon shumë të mëdhej, petëm me studimet dhe Gernikës. E në këso kërë shkojnë në qësa bende, në gjithë bendet shkojnë në për muzejet, të shabë galerijat, muzejet. Po pastaj, kur ju bëtë piktor më pas, kur u bëtë një piktor i famshëm, u rikthyet në këto vënde me pikturat tuaja, në vëndet ku më përpara ishit vetëm uftar? Po, ama jëmë dhe vende, vetëm dhe vende, po, ka që anë. Si është t'jesh vizitor dhe si është t'jesh piktor që ekspozon? Kur kënaqesh më shumë? E kur kënaqesh, kur bëj ekspozita më tepër. Për shembull, ekspozita të mëdha, një asini ekspozita që bëj në UNESCO në Paris. Ajo është shumë ekspozita e madhe dhe morëm pjesë edhe ambasada e Shqipënisë në UNESCO, e në ambasada e Turqisë në UNESCO, e në ambasada e Macedonisë në UNESCO. Tre ambasadat u organizu kjo ekspozita që bëhë në UNESCO, e ishte ekspozita që me marrë e mirë. E në përherë më shumë bende, ku bëhë ekspozita, i bëhë me këta tre bende, i bëhë bashkë, Balkanikë qënë, Shqipënia, Macedonia, Turqia, në bashkë, se unë ekspozuj ku të qoftë, e ne jaot, e ne kemi bërë shumë ekspozita bashku për artin shqiptarë, për shumë në Paris u buë para 5-6 vjetë një ekspozit në piktorit shqiptarë që shënë në Paris, e ne unë mora pjesë më thyrën e lëmut, mora pjesë, në Macedonë buë në një ekspozit. O është Yunus Emre, shumë interesant, Yunus Emre, a e ka qënë shumë poeti madhë, i tuqis, të të moqëm, si ka qënë, bashkë ka njëtu në najtë në kohë me Rumi, që e le dini Rumi,
me vlana, Haxhibek të shpeliu, e në kyu, të shtibuet, Turqia donë me buë një ekspozit me Yunus Emre'n, se e në këtu në Tiran, ka qendra kulturore e Yunus Emre's, ka në Shkup, ka në Bosën, ka kuaqe, e në në buëna shumë dhe dervish, një 20 piktura, 30 piktura, dervish. Ndërkohë tani ka ardhur një moment për ju që pikturat tuaja doni t'i shpërndani në tokat që i përkisni, në Shkup, në Prishtinë, në Tiranë, në Bursa, edhe në Paris. Si ka ardhur këtë moment? Në Paris nuk ka ashtu në galerinë, nuk buhet, ama në këta vende të Ballkanit që i njoftët, unë shumë kom, e ne filloj, kjo filloj e interesant për Kosovë. Filloj nga Kosovë? Për Kosovë, nga këj sa i ka qonë zhurnalist gazetar, këto në Shqipëri duke që njifet njaftë, quhet Qani Mehmeti, ka një 4-5 vjetë ka në rojet, ama a ju bua se bip, se efte me bua një galeri, onë se këm pas men me bua galeri e kështu hyq, asë njerë, ama një në masjetë, tres masëndej, vijin e ne u bua në disa galeria, e ne të shëjem shumë i këna që shë bua kjo po unë, ama u bua rastësisht kështu, Qani Mehmeti me direktorin e me rektorin e Universitetit Iliria. Aty janë tani pikturat tuaja në Prishtinë. Aty të shitë. Një pjesë e pikturave tuaja. Po, aty. Herë e parë u buan aty. E në Masrej vazhdoi me Universitetin Mer Tereza në Prishtinë, jo në Shkup. Në Shkup. Masandej të shi këtë vjetë në fillim të këti viti, u bua një galeri donacione, kene që trajën donacione që i kumë falë. Duratat që që bua në Turqi, në Bursa. Në Bursa, është. Në Bursa, në kjo. Dhe fundit është në Tiran, tek Bektashin. A, të shi ke Bektashit, po. Ju keni marrë kaq shumë nga Shqipëria, nga Shqiptarët në Ankara, në Bursa, në Maqedonia, po në Kosova, po në Tiran, dhe tani, në këtë moment jetës tuaj, ju po i rikëtheni, në i farë mënyre, piktura të uja po i rikëtheni Shqiptarëve përsërit? Në Shqipëri, onë deshni me buo dhe qka, edhe me loani këmë visetu shumë ere, me loani një pjesë të punime të tivja, të loani në Shqipëri, se erdi e jonë nga baba, është për Shqipënije, primati, e në më vind të keqë se onë buenje në Prishtinë, buenje në Macedoni, buenje në Turqi, a në Shqipëri s'kishtë në një aktivitet, një inisiativ. Pse po i shpërndani i pikturat? Pse? Pse nuk po i mbani për vetë? Qështë t'i bojë? Qështë t'i bojë? Familja nuk meret me piktura. S'kam familjë të meret me pikturë. Po që jambë si Kacieli, kishte Buranin. A i ka punë të Kacielit, ka galeri, i matë, i shqetë, bunë, qështë djetë. Ama unë të shenë shumë i gëzu, qështë edhe në Shqipëni buhet kjo, e në ma tepër, unë nuk e kishe këtë, nuk ishe i lajmëru, të shte e kjo bashkia, se këto të shte kanë mendos ata, e në kjo është një surprizë për mo, pozitive, shumë pozitive, që ishe edhe këto, të shte kanë të buhet një qendrë kulturore, ke kjo piramida, si e thoni. Ke piramida. Ke piramida, e në atër do këtë një vend të buhet një galeri që do të falë edhe atyune. Do të falë është edhe atyre. Do të falë është edhe atyre. Po falë shumë qka nga vetja jote për shqiptarët tani? Do falët, sigurisht. Unë e unë shumë i kënot që diri të shi nuk ishte në një aktivitet, në një signal që ishte edhe në Shqipëri mundet të buhet diçka. Do vini prapë në Shqipëri atëherë, do vini shumë shpejt në Shqipëri. A, do vini më shpejt të shqipër të. Do vini më shpejt atë. Më shpejt. Unë po ju shikoj shumë të gëzuar juve në Tiranë. Shumë të gëzuar. Në Paris nuk ishit të gjallëri. Vana, shumë i gëzuar, e le këtu në për që të buhet ke qendra kulturore që të buhet të shqipër të ke piramida, e në ama më nuk ishin i lamru, thash, se e në të shqipër jemi të shumë shumë. Pse ka që gëzuar që do jeni aty dhe piramida? Ju jeni në galerinë e arteve. Jeni një galerina. Galerinë, nuk jem që shem dy piktura këmë dhënë, e në jem shumë, nuk jem ishë që naqë. Pse? Kam dhënë tre piktura në galerinë e artet, janë në Burgë. Në Burgë? Në Burgë. Dhe depo? Sepse piktura nuk duan Burgë, duan të ekspozohen. Për ne ju në thamë, ku dhe shkuaj, në qofë se
Më jepni një ven, një sakë të vogël, që keni mundësi, onë do të falë, ama jo të veni në depo, nuk ka asë një piktur, nuk ka për qëse vejt në depo. Jo në depo dhe jo pa kornizë, këto janë kushtet. Bravo, shumë mirë, thaj. Asë njerë nuk ka pas një piktur pa kornizë. Jo në depo, jo pa kornizë, edhe po të kesh një hapsir për shpirtin, vjen edhe mbush piktura e Omer Kaleshit. Të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe takohemi përsëri në Paris kur unë të vi, edhe në Tiranë kur unë të vini. Shumë mirë, shumë mirë. Do vi në studio. Shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit juve. Rosi.